për një gjë të tillë, padyshim që gjithë urojmë. Doktoresha, është për herë të parë që je këtu në Prishtina Mall, si duket ky vend? Jo, e kemi prit me padurim, sepse u fol shumë për këtë qendër, e kemi vizituar shte 3-4 herë, dhe sa herë që vi, shof edhe diçka të re, që ndoshta nuk e kumbrejt herën e parë, po ajo e mira shifet që është ngjyrje të Prishtina Mallit, parkinget e mira, të konsoliduara, në cilën dohën që dëshërën me hy, ki parkinge, ki vend të bëllëshëm për parkinge, në krasi me qendrat e tjera, po dhe që ofron brende të shumëta, ki qka qof gjera sportive, qof serioze, qof të cilën do brend. Ndo shta në të kaluarën kemi pas dëshirë të shkojmë jashtë vendit, ose jashtë Kosovës, Sofë, në Macedoni, po dhe vendet e tjera. Tani s'ka nevoj, tani është e kundër ta. Tani është e kundër ta, tash njerëzit e tjerë po lakmojnë. E shof njerëzit që vinë nga diaspora, dëshirën e parë e kanë, dëshira parë është që të vinë ta vizitojnë Prishtina Mall. Dhe kjo më ka korespondu mu, sepse për hirë të parë, unë kom qenë me disa miqtë mi që kanë ardhur prej diasporës, prej aeroportit kanë ardhur këtu direkt, dhe unë kom marrë me u bashku aty në domthonë, kanë qenë diaspora që më kanë sjellë për hirë të parë në këtë qendër të mrekullueshme tregtore, dhe bashkë me këta kemi vizitu këtë qendër, kemi hangër drek, kemi vizitu dhe besoj që nuk ka ndonjë qendër më të mirë as në rajon, po edhe me gjërë, me cilësinë që ofron, me pastërtinë, me gjithçka është perfekt. Absolutisht po. Tani koha natyrisht që të përvishemi asaj punës së sotme.